të dashurmisht të vizionit të pasdites. Takohemi sërish së bashku si gjithë një në ora 17:50 për vijuar deri në ora 19:00. Do të qëndrojmë së bashku me një ditë me një profesion caktuar, gjithashtu në makinë me një personazh të njohur. Ne kemi prezantuar gjatë gjithë ditës, ai është Niko Komani, ku do të na sjellë jetën e tij, eksperiencat e tij personale, profesionale, gjithashtu edhe pëlqimet e tij muzikore në një playlist të cilën e ka sjellë ditën e sotme. Gjithashtu do të jemi me një make-up, të prezantuar nga një modele si gjithmonë në vizionin e pasdites, por renisim me një herë me një ditë me një profesionin caktuar me cilin një njëni tani. Rabini gjejmë në oborin e fakultetit bashkë me shoqjet e saj dhe gati për të filluar orën e parë të mësimit. Ajo është 22 vjeçare, ka ardhur në Tiranë në moshën 2 vjeçare, në qyteti i Kuksit dhe jeton me familjen e saj. Unë jam Rabi Tota dhe sot do kaloni një ditë me mua. Orët e para të ditës i kaloj në shkollë, ku aktualisht studioj në vitin e tretë në profilin agromekanik. Zgjodha këtë profil sepse më duk interesant ky profesion. Unë quam Olsi Teqa, jam 27 vjeç, lindur në Tiranë, kam mbaruar studimet për shkenca politike dhe jam sportist me Sport Club Tirana. Interesi për futbolin ka lindur që i vogël, në moshën 7 vjeçare, si gjithë fëmijët e tjerë, dhe më të kishim një ëndër ose luanë në plagjet respektive. Unë gjithmonë kam qenë, familia ime gjithmonë ka qenë kundra sportit, por që unë e kam ndjekur këtë pasion fshehurësi. Dhe në momentin që unë po rrisja dhe nga dalë, që po ecja me sportin dhe ato ju shtuaj interesit dhe tani ato vjen shumë plenar për mua. Pra atë çfarë kam arritur unë. Kam që 7 vjeç që kam nisur sportin, por që ekipi parë që kam nisur karrierën si profesionist ka qenë Kastrioti dhe mbaj mend shumë mirë atë periudhë, kam qenë shumë entuziazmuar pavarësisht se si ekipën nuk është se ishte ekipi dorës parë ose por që në nisjen e karrierës ajo shërben për të rritur më shumë cilësisht. Është e përkushtuar ndaj studimeve, por pjesa më e bukur e ditës për Radijen janë orët që e kushton pasionit të saj më të madh futbollit. Dhe shkolla për sot mbaroi, shihemi pas pak në stërvitje. Mëngjeset e mia nisin herët, sepse mua më duhet të shkoj në palestër, sepse në sport gjithmonë duhet të jesh sa më shumë për të rritur sa më shumë cilësinë tënde si sportist. Tani jemi duke shkuar te palestra për të kryer stërvitjen e mëngjesit që unë e kam përditur. Pasditja e Rabies kalon në stërvitje me skuadrën dhe trajnerin e saj. Për të, këto janë orët më të bukura të ditës, por njëkohësisht edhe tepër të lodhshme. Dëshiron të japi maksimumin në çdo kohë dhe gjithmonë përpiqet që skuadra e saj të dalë fituese. Këtu gjendëm në vendin ku kaloj pjesën më të bukur të ditës. Ditët e para kanë qenë normal, pak të vështira, sepse e nisa futbollin nga zero, nuk kisha as talent, thjesht kisha luajtur me truna dhe gocët e lagjës,
Fillimet e mia kam luetur me Kinostudion, më pas me Kanzën dhe aktualisht me Tirana AS. Këtë javë pasi kisha nisur futbolli, ndeshjen e parë që u aktivizova shënova gol edhe ishte një gëzim i papërshkrueshëm. Edhe atë e mbaj mend si çasti më të bukur i fillimit të kësaj eksperiencë shumë të bukur. Pas palestrës, Olsi shkon drejt stadiumit, ku duhet të paraqitet për mbledhjen e radhës me ekipin. Tani jemi në ambientet e stadiumit, ku ne kemi dhe analizën e mbas ndeshjes dhe pastaj kemi seancën servitore. Këto janë dhomat e veshjes që ne përgatitemi para stadiumit, mbas stadiumit. Këto janë momentet më të bukura që ne kalojmë dhe momentet më të këqija që ne kalojmë dhe i ndajmë së bashku sepse ne jemi një familje. Fillimet e karrierës për Abien kanë qenë të bukura, por shpesh ajo hasi edhe në momente të vështira. Pasioni për futbollin e ka shtyrë për të patur arritje të mëdha. Familia ka qenë arsyeja pse fillova këtë sport. Normal që ishte vështirë në fillim që të ambientohesha, sepse dije që futbolli është maskullor, më shumë maskullor, por pak nga pak u mësova me këtë jetese dhe është mbështetja ime kryesore, bashkë me shoqërinë gjithmonë. Mund të them që është një kohë mjaft të mirë, sepse 2 ose 3 orë në ditë i përkushtojmë sportit, gjithmonë duke mos lënë pas dore shkollën ose familjen. Por mund të themi që është një vend shumë të rëndësishëm, edhe i përkushtohem. Ushtrohem me ekipin, kur nuk bëj stërvitje me ekipin, ushtrohem vetëm nga liçeni, vrap ose edhe në fitness. Regjimin ushqimor normal që e mbaj, sepse kam hequr dorë nga shumë ushqime. Do të thënë i konsumoj shumë rrallë. Edhe mund të them që kam bërë ca sakrifica, por që ja vlejnë. Është pak e vështirë sepse këtu në Shqipëri është ende ai paraqykimi që po luajtë një sport maskullor, ngjash si burr apo vishesh ashtu apo sillesh ashtu, por jam mësuar me këtë dhe tani e them me krenari që jam një femër futbolliste. Momentet më të bukura janë kur fitoni me ekipin, kur bëni mundësime jashtë Tirane, kur dilnim pas ndeshjeve që ishim të gëzuar pas fitores. Momentet më të vështira mund të veçoj kur ishim përgatitur për ta fituar një ndeshje dhe fati nuk ishte me ne dhe unë dëshkua, edhe kanë qenë momente që mund të ishin më të bukura, mund të fitonim. Por futbolli ka këto. Olsi na shoqëron ambientet e stadiumit, ku na rrëfen më shumë për profesionin dhe nisjen e karrierës së tij. Normalisht ndihem shumë mirë sepse ëndra dhe dëshira e çdo lojtari është që të luajë me Tiranën. Kulmi i karrierës së tij është ky klub. Që i vogël ka lindur kjo dëshirë, që i vogël ka qenë ëndra ime që unë të luajë për këtë klub. Ndihem shumë i lumtur që jam pjesë e këtij klubi më i njohur dhe më i mirë në Shqipëri. Pozicionin që unë luajsh, unë mbuloj shumë, zotroj shumë pozicione në fushë, në gjithë më quen si polivalent në skuadrë, po që ajo që më pëlqen më shumë është me sushor defensiv, po që unë luaj ku dëshiron trajneri dhe mundohem që t'i jap më të mirë në fushë. Momenti më i vështirë për çdo sportist është kur ka shumë dëmtime ose kur ka një dëmtim dhe unë normalisht gjatë karrierës kam pasur disa dëmtime shumë të rëndësishme. Ka qenë thyrja e nopullës që mund të lënë 3 muaj jashtë fushës dhe normalisht a qenë shumë e dhimbshme dhe shumë e vështirë për mua. Momenti më i bukur, unë sa nuk është se kam shumë karrierë, kam 7 vite, 8 vite karrierë si profesionist. Në momenti më i bukur është fitimi i Kupës Shqipërisë me një tjetër ekip. Dhe ishte një moment shumë i mirë dhe satisfakcion shumë i bukur. Futbolli është vetëm mund po ta ndaj me përqindjen, nga 100%, 70% mund të jetë talent, pastaj çdo gjë është punë, çdo gjë është ushqimi, regjimi që ti mban. Po stërvitem gati 4 orë në ditë, kur 2 orë shkon në palestër dhe 2 orë me ekipe. Besoj se është e mjaftueshme, por që prapë duhet stërvitesh akoma më shumë.
duket se dashuria e saj për futbollin nuk do të mbaroj kur. Që vogël, kam qenë një fëmijë çapkën, do të thënë që luaja çdo lloj sporti, voleybol, basketbol, por doli futbolli dhe dal nga dalu mu injektuan një gjakje dhe s'kam se ndroj. Normal, studioj për një profesion të caktuar dhe atë që dhe, sigurisht që dhe vën të jetë pasi të lë futbolin, sepse futbolin së është përjetëshëm, por kam edhe disa vite që dua të luaj, të dua të përkushtojmë akoma më shumë dikimin futbolit. Ka qënë pak sa, sepse duke qënë që futboli është një sport shumë ndjekur, edhe audienca është pak sa me madhe, pa qka se në Shqipëri nuk është shumë i përhapur, por ka një impact pozitiv, sepse njerëzit të njohin më shumë se një njëri i zakonshëm, edhe ka pasur një feedback të mirë. Në futbolin e femrave në Shqipëri nuk më pëlqen sepse nuk ka shumë audiencë, ende ka njerëz që nuk e din që ekziston futbolli i femrave këtu në Shqipëri. Gjërat negative që ka futbolli i femrave në Shqipëri është që njerëzit duhet vinë të shikojnë më shumë futboll femrash, se është një sport vërtet argëtues dhe sidomos kur shikon disa femra që e praktikojnë atë. Atëherë, ndeshja e fundit ishte këtë të shtunë që sa po lam pas, ishte me një ekip që kemi respekt, pa çka se ka 2 vjeç që është regjistruar si ekip profesionist. Fituam 8-0, ishte një fitore që e prisnim, edhe një fitore që na dhuroi vendin e dytë. Për Abien stërvitja është shumë e rëndësishme, dhe ajo i kushton një pjesë të madhe të ditës. Sa po mbarova stërvitjen dhe tani do të shkojmë të kalojmë pak kohë me shoqëri. Ndërkohë që Olsi nuk mendon të shkëputet nga sporti edhe kur të mbyllet karriera e tij si futbollist. Që i vogël kam nisur të luaj sport dhe është futur një gjakan dhe në sportin. Do mendoja diçka që do kishte lidhje me sportin, si që mund të ishte një profesor fizikulture, një instruktor palestre, diçka ose trener futbolit, diçka që ka lidhje me sportin, normalisht, sepse po të gjithë jeta jonë është sport. Futbolistët duhet, normalisht, duhet kesh shumë regjim. Në momentin që ti nuk ke regjim, atëherë nuk përgjigjen as këmbët në fush. Në që se ti mban shumë regjim dhe ushqesh në mënyrë shumë të mirë, së të koreksisht atëre mund të zgjasë deri në 35 vjeç. Olsi pasi përfundon stërvitjen. Pas ditën e kalon me shoqërinë të dashur e Sarës, ku bisedojnë se si kanë kaluar ditën. Kohën time të tjerën e kaloj gjithmonë me shoqen time Sara, që është pjesë shumë e rëndësishme e ditës time, kur zakonisht gjithmonë kur unë kam hapësi dhe kam një kohë të lirë, gjithmonë ne kalojmë së bashku kur diskutojmë për problemet e ditës ose të punës. Sepse kemi po të thjesht një tim profesion që na lidh me sportin, edhe gjithmonë kemi çfarë themi dhe kemi çfarë ndajmë njëri tjetrit. Momentet më të bukura dhe momentet më të këqija që ne kemi në punë gjithmonë i kalojmë së bashku. Ajo më jep shumë suport që unë i kaloj me çdo problem të sportit të në kalojmë me shumë sportivitet. Ja shpo u shahoj se është njëri shumë i thjesht, nuk të ngjan fare me atë personin që është në fushë, është agresivi, por është njëri i thjesht, i butë, i qetë, dhe shpesher shumë i ëmbël. Pas tërvitjes, Rabieja dedikon kohën shoqërisë saj. Shoqëria zë një pjesë të rëndësishme në jetën time. Asaj kushtoj një kohë mjaft të mirë gjatë ditës. Sigurisht pas shkollës, pas tërvitjes, kaloj edhe pak kohë me shoqërinë. Jam përpjekur që t'i ndaj disa gjëra, do të thonë pjesa e shkollës, pjesa e tërvitjes, pjesa e familjes, pjesa e shoqërisë. Mundohem që të kushtoj secilës atë kohë që kam në dispozicion, pa i lënë pas dore asnjënit. We'll be right back.
ishte një ditë me mua. Shpresoj t'ja keni kaluar sa më mirë dhe urojt na mbështesni. Faleminderit.